Me njerë do njo me zhvillimet më të rëndësishme dhe në këtë moment. Gjukata apelit rrit dënimin për Ragron Tanushin nga 23 vite burg në 28 për vrasjen e ishku natës Jetmira Hasani. Familjarët e viktimës protestuan para gjukatës duke kërkuar burg për jetë dhe thonë se ndjen të rrezikuar nga ish krushku. SPAK nis për gjykim dosjen e ish avokatit të shtetit Ivgen Kërçuku në akuzën se është korruptuar nga Rumi Shijakut. SPAK i gjeti në celular Rumit një video përgjim të qershorit të vitit 2017 ku bisedon për rishfet me Kërçukun që të mos apelojë procesi gjyqësor për pronësinë 45.000 metrave katror pronë shtetërore në gjirin e Lalzit. Një 42 vjeçar nga Lezhë u arrestua për kultivimin e 338 bimeve kanabis në tokën e tij në fshatin Gjadër në Lezhë. Parcela me bimë narkotike të mbjella nga Ridvan Vilajeti u zbulua nga dronët. Policia bllokon 16 mjete lëndruese në vijën bregdetare nga Shëngjini në Kavaj, 11 jet ski, një gomone dhe 4 skafe. Sipas Bluve, lëndronin mes pushuesve, s'kishin dokumenta ose kishin kaluar kapacitetin e personave në bord, gjobiten drejtuesit. Qeveria italiane pritet shpallëson gjendjen e arzakonshme në 5 rajone për shkak të motit të keq dhe zjarreve. 6 persona kanë humbur jetën brenda 48 orësh në zona të ndryshme të vendit, ndërkohë që vijojnë operacionet për shuarjen e zjarrit. I gjithë ishulli i Rodosit në Greqi është shpallur në gjendje të jashtëzakonshme pas zjarreve të fuqishme që kanë përfshirë zonën. Policia ka arrestuar një të dyshuar si piroman, ndërsa kryebashkiaku i Rodosit ka ngritur padir penale për zjarrvënie seriale. Projekti propozuar për restaurimin e kalas Alipash të Pelenës nuk parashikon kate shtes dhe as biznese, por si pas specialistit Mariglen Meshini, vetëm disa njësi shërbimi që do të ekspozojnë produkte artizanale dhe tradicionale.